Horoskopi muajt gusht, 2024. Për mos të mbër as një zhvillim astrologik, por dhe kuriozitetet, abononi në Publi Alp duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale. Dashi Do të merë një shtres shumë të lartë parash e cila ka për të ndihmuar në mundësit të tua ekonomike dhe për pritë shmëri që keni gjatë këti muaj. Mund të vi për mes botës profesionale, mardonjeve familjare ose nga një burim tjetër. Jeta juaj e dashuris mund tjetë të tepër interesante veç nëse keni apo po kërkoni një partner. Mu tjetë një muaj që do të merë një dhurat apo dhe do të keni mundësin për një mardonje shumë të fort emocionale. Në përgjësi, gushti do tjetë një muaj shumë i rëndësishëm dhe të produktiv për ju. Përdo shanset, dhe mundësit e ndryshme për të bërgjera të dobishme dhe te për të rëndësishme. Do t'jeni në gjëndit të zidhënja apo të zhvilloni qështje të rëndësishme financiare në një drejtim të e për të favorshëm. Mardënje tuaja familjare gjithashtu do t'jen të rëndësishme për ju dhe do t'mer një ko për të përmbushur angazhime dhe detyrimet tuaja. Demi Gushti do tjeti mbushur me angazhime, takima apo dhe njarje shumë të rëndësishme që lidhen me fëmije dhe njëprit. Mund të abitin e ose kënashin i përlajme të lindjen e një fëmije ose një shtatë zanje të shumë pritur. Mbaj informacionin tuaj personal ose të punës duke e mbrojtur gjdo gjë me kujdes. Do të udhëtoni në përpun dhe do të keni arsue familjare shumë të rëndësishme. Prisni shumë informata interesante dhe të dobishme përpunë të tuaja personale. Komunikimi juaj me njerës të cilët janë në pjesë të ndryshme të planetit do të jetë shumë dinamik. Ju të diskutoni për shumë për njare të ndryshme të rëndësishme personale apo dhe të biznesit. Binyakët Vëmëndja juaj do të përfshiet në një njarje apo takime që lidhet me një njërim bi 35 vjeç. Tani do tjetë një prej sukseseve tuaja që do të varet nga veprimet apo dhe vendimet e një burdi në familjen apo dhe rethin profesional. Ky muaj do të me rritje të lartë të të ardhurave tuaja, të cila do tjenë falve primit tuaj apo dhe të dikuj tjetër në familjen tuaj. Gushti do të jetë tepër unik për ju dhe papritmas do të ketë mundësi të reja të cilat do të shfaqen për të treguar aftësitë tuaja. Shumë probleme ose gjëra të paqarta do të mbeten në të kaluarën. Ju do të shihni me qartë se si çfarë është vendosur në të ardhmen tuaj. Gushti do të sjellë shumë ngjarje të mira dhe takime me njerëz të këndshëm. Gafordia Para jush do tjetë një muaj i cili do të presi punët të uaja financiare apo dhe përparsin të uaj për, për shkak të njëjarjeve të ndryshme të rëndësishme. Ju do të jeni në gjëndi që të merni një pag më të mirë dhe një kontrat financiare më fitim prurse dhe të gjeni një pun të paguar mirë dhe më tepër. Në gusht angazhimet më të rënda me fëmijët ose një prit mbesat mund të testojnë nërva të uaja dhe të kryojnë konfliktet të padëshirueshme. Do tjetë mirë të kërkon në ndim me të të tjerëve. Ky muaj do të mbahet mend për një ngjarje të rëndësishme që lidhet me një vajzë apo grua të re. Ju nuk mund të merrni pjesë në to ose zhvillimi nuk varet nga ju. Disi ose megjithatë, do të keni një indikim shumë të madh me një rëndësi shumë të veçantë. Dhe gushti do të jetë pse jo muaji pushime verore dhe do të ketë një sukses profesional shumë të mirë në zhvillimet tuaja të, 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 të biznesit. Luani Në gusht ka gjasa dhe ka një nevoj shumë të madhe për të bërë një udhëtim, i cili mund të linë për shkak të një njëjarje të papritur të përfshirë me të afrëmi tuaj. Këtë muaj, do të keni disa përfajsu e stëri të shenjës që do të lergojnë nga shtëpia e tyre dhe ka përfiluar një jetër e, apo dhe do të martohet me një person në një qytet tjetër. Gushti do të jetë një muaj produktiv për sajta kompunës, arsimit apo karierës. Njerëzit të shenjën e ujt, përkacisht, peshit, gaforja ose akrepi, gjithashtu do të një indikim të dobishëm në zhvillimin e shenjës tuaj zodiakale në aspektin profesional ose të bisnesit. Gushti përgjësisht do të ketë indikim të dobishëm në qëllimet ose plane tuaj e të rëndësishme. Do të ketë qëtësime të papritura a me paratë dhe do ju duhet të mërëni për të përpunuar në përmit një dokumenti. Shëndeti juaj ose shëndeti një të afrëmi ka për të kërkuar një shpenzim të parave, Andaj, duhet të shmangë në mos përveshet me më një vajzë dhe përgrua të re që ka vërtet nevoj për një vendim që mund të ndryshoj. Këtë muaj burrat do të jenë duke shmangur marjen e vendimeve të rëndësishme. Pa këmë burko, do të me shenjën tjetër zodiakale në parashikimin e horoskopit mujor. Virgjëresha Dhe ju duhet të zini probleme ose detyra më serioze në lidhje me fëmi apo dhe me një person shumë të ri në familjen tuaj. Mund të pristi mësafirë në shtëpin tuaj ose të planifikoni vizitën tuaj në shtëpin e miqve apo të të afrënve. Këto gjëra do t'i nështrojnë vonesës ose shtyrjes për një sërë arsyesh. Në muaj në gush do t'merin një lejmë të pakëndë shumë për humbjene ose vjedhje në një shtëpije për njërezit që ju njikni. Në e mira do t'jenë gjatë këti muaj dhe do t'hynë dhe do t'liden shumë me botën ekonomike dhe parat. Shumë do të shohim paratë do të marrin nëpërmjet një personit që është i lidhur me shenjën e Britsiapit, mirëgjëreshës ose dhe demit. Këta persona dhe këta njerës pa do të luaj një rol shumë pozitiv dhe punë të uaja financiare dhe gjatë këse kohë në muaj gusht do të përjetoni një të rëndësishme që lidhet me një grua nga familja juaj, ditë lindja, dita e emrit apo dhe martesa. Një gjarje të pakën të këti muaj do tjetë një të në shokve dhe do tjetë shkaku i telefonatave dinamike ose shkëmbimi i mejleve. Gratët cilat janë në këtë shenjës do tja 35 vjeqë do të ke një muaj të mirë për dashuri romans dhe veqenërisht nëse janë të vetë Peshorja Një njëri që është antari familjes tuaj, apo miku juaj do të shfaqet pa mas në jetën tuaj, si kur se nuk ka munguar kur më parë. Gjatë një pengese shumë të madhe, duhet kujdeseni për mardonjën tuaj me një grua, që do të përpishet ju mashtroj ose të ju manipuloj për do bitë dikujt tjetër. Në gush do të abitën nga humbja i një burri dhe nëse jeni përfshirë në i pa di ose në i qështje tjetër ligjore, duhet jeni të kujdeshë në lidhe më dhe primet dhe premtimet e bërat nga një grua. Njarjet dhe përvojat e mira gjatë këti muaj do të lidhen me jetën tuaj të, të dashurisë. Nëse nuk jeni të lidhur me një partner romantik, gushti do të jetë një muaj për një njohje të re dhe me njerëz nga distanca të ndryshme. Shumë do duhet të kujdesesh për shëndetin e një djali apo dhe një të riu. Në gusht do të jepni fund problemeve të ndryshme ose marrëdhënieve të paqarta përmes kontakteve dhe bisedave të ndryshme, shëmica të paplanifikuara. Mos u zemëro për keq trajtimet e fëmijëve që do t'ju thyejnë apo dëmtojnë sende të ndryshme për ju. Grat mbi 35 vjeç do duhet të bëjnë ndryshime të mëdha këtë muaj sepse do të bëjnë gabime të cilat më vonë do mund të trishtohen. Akrepi krepi, gushtet do tjetë koaj e mirë për të zidhur problemet familjare që lidhën me të afrëmit të cilët nuk jetojme në vendbanimin tuaj. Në disa rasteve primet të tila do të kërkoj një udhëtim. Këtë muaj të regonu të kujdeshëm në lidhje me gjithdoj gje që ka të bëjmë e parat dhe mos qëndroni entuziast për në një propozim që premton se do ju sili të ardura apo dhe fitime më të lartë aset shkeni. Egzisto një problem ose një situatje e repakonshme që lidhet me një dokument apo kontrat financiare. Një mos përvesh që me një vajzë ose grua të re do të këthet një pamje të shumtuar dhe resa të dy pare do të vendosin dhe është mirë të e dorë. Do të keni mardonjë të komplikuara me gratë lindura në shenjën e binyakëve, peshores dhe ujorit. Një e mira në ndikime në dobishëm në këtë muaj do të prekin kontakte të profesionale dhe planet që do të vendosin vetë për të reali realizuar. Gushti që dhe shtu do tjeti favorshëm për ata të cilët të ndodhen në situatën e papunësis dhe do të kërkoj një punë. Gjarit e ndryshme në shtëpina ose banesën tuaj do të kërkoj në shqyrtime për para se të vendosti për ndryshimet, për mirësimet, blerjet në të shtrejta apo dhe shvendosin e një banesë të re. Shigjetari Gushi do tjetë një kohë shumë të mrekulueshme për udotime dhe takime me njërës nga qytete dhe vëndet të ndryshme të botës. Bajni fëmijet e një prit larga aksidentet ose incidentet për shkak të mungesës të kontrolit. Gëtë dishpëria për të kontroluar veprimet e partnerit dhe të tjerve mund të dështoj. Gushi do tjetë një muaj mirë për zhvillimin e planeve tuaja profesionale të cilat do, do të keni shtëpi, do të mirë prisni, misafir, do një të mirë kuptim apo mbështetje e support shumë të matë nga kolegët e menagerët një jetë të gjithë të gjithë së bashku ose për të shkuar në një shtëpi të re. Në terma financiar do të keni përparësi ose do të merë një para për mes një burri. Meshkujt në bimoshën 35 vjeqë do të marë në konsiderat apo ide ose një propozim që do të sildi të ardhurat të mjëra financiare dhe avlen për të menduar. Brithjapi Gusht e mund të habis me probleme familjare ose të papritura që lidhen me mardënje të ndërgjë i suesta ose me një problem të shëndetit të një të afrëmi. Dhe se jeni në procese në organizimit e një fejes ose martese, tensioni do të rritet shumë në reziku në dështimit të ksej gjarje. Dërka ishë këtë muaj do të hasi vëshërsi në përfshirjen të uaj të një prone dhe në gusht do tjetë një kohë e vëshqirë që lidhet me parat që priste të merni. Problemet e pa planifikuara ose gruaja të lindur në shenjën e Brizjapit të Demit ose Virgjëreshës. Ndërka ish gushti do të jetë një muaj pa favorshëm për një padi, e ndërsa gratë mbi moshën 35 vjeçare do të duhet të zgjidhin një problem pa pritur që do të jetë shumë i lodhshëm nga ana neurologjike. Ujori Do të jeni ndjeshëm shumë të ullët emocionalisht dhe të prirë për të hyrë në mos ose konflikt për gjëra të parëndësishme. Në gush do të keni shpenzime më të larta për fëmijët të cila do tjetë rëndësishme në zhvillimin e tyre aktual ose të ardshëm. Dhe ka që udhëtimi këtë muaj do të përfshinë numër pagesash ose te për vëshërësish financiare. Momentet e mira në gush do të lidhën me zhvillimin e mërdhënjive tuaja personale. Mund të merë një së në tuaj. e mirë me kolegët tani do tjetë pak ushtë i cili do tjetë shumë i rëndësishëm për suksese e vëndin e punës. Për parimi i karirës ose suksesit tjetër i rëndësishëm i bisnesit e mishve do tjetë një rast për një fest të vogël e 12 zodiakale peshit. Do të keni shqetsime me një burë të moshuar në familjen tuaj, në gjarje të njashme ose situatat të tjera të papritura do të shkaktojnë, nevojën për kosto në të. Prej disa ditve ju do të kërkoni një hua nga mishto ose si institucioni kreditor. Në muajnë gush mu të zinë i probleme tuaj a serioze, ma di dhe të keni situatat specifike në avantajnë tuaj dhe të përfitoni. Dhe se keni një partner romantik, atër do t'jeni në gjëndjet për të kryuar një mardhënje të konsoliduar martesore, që mu t'jetë lidhu në shenë e brisjapit vërgjëreshës, demit, në gusht dhe ajo ose ajo do të defasoj një sërë sugjerimesh. Gushti do të qëtësoj shumë për jush një lajmë të pa për një vajzës të grua të re. Gratë mbi 35 të vjeqë do të mësojnë për gabimet apër problemet nga e kaluara. Fati do tjetë në anën e shenjës të e zodiakali dhe do të dalin mundësit të reja për zhvillim. Burrat mbi 35 të vjeqë do të kënë shqetsime të ndryshme rrëthmërtesës ose familjes të tyre.